lindëruri golla. Nuk është momenti kur duhet flasim cilësia, kushtet, sepse edhe në debate po i qeni do njerëz na greu të na u koll kryt, ata po thojnë po pisa, po cilësia apo ato. Për cilësin i dërgojnë profesorat e ndëruar fakultetit edukimit dhe kanë mi u kallëzu drejt çka është kjo. Tash jemi në grev. Kur mbyllet greva kësmet vizotit, bëjmë seanca, vim këtu na po i qaj njerëz profesional. Unë nëse jam profesional diçka, jam bërë me zërë profesionalist i grevave. Faleminderit shumë.